Emi, një tjetër çështje ditës së sotme ka qenë pretenca për të arrestuar të hetuar të laboratorit të kokainës në Frakull. Çfarë kërkon prokuroria për ta? Prokurori Spak Adnan Gjoni ka lexuar sot pretensën lidhur me laboratorin e frakullës në Fier, ku u zbuluan rreth 485 kg kokainë, e cila ishte fshehur në një ngarkesë me plek kimik që vinte nga Kolumbia dhe kaloi tranzit nga portet e Malit të Zi, ka qenë informacionin bërritur nga autoritetet e huaja dhe i vlerësuara nga Spak, që çoi në arrestimin e 10 personave dhe shpalli në kërkim të disa të tjerëve, ndërto edhe të dy shtetasve kolumbian, të cilët dyshohet që kishin bërritur në Shqipëri pikërisht për ekstraktimin e kokainës nga plehu kimik ku ishte fshehur në disa thasë që ishin nisur nga portet e Kolumbis. Prokurori Adnan Gjoli në total ka kërkuar 93 vite burg për 10 të akuzuarit, duke padur parasysh se ky proces është zhvilluar me gjykim të shkurtuar dhe të gjithë personat e akuzuar në këtë proces, në rast se do të shpallen fajtor, do të përfitojnë uljen e 1/3 së dënimit. Dhe kështu për ish-krye komunarin Viktor Çevanaku, prokurori Spak Adnan Gjoli kërkoi 16 vite burg, por në bazë të uljes së dënimit 1/3 për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi përfundimtar të tij me 10 vite e 8 muaj burg. Për Klajdi Kodrën, i njohur dhe me mbiemrin Vrioni, 18 vite burg ose 12 me gjykim të shkurtuar, Denil Sol Çevanaku, 18 vite burg ose 12 me gjykim të shkurtuar, Enxhi Ferhati, femra në fakt e arrestuar, e cila rezulton të ishte e fejuara e Denil Sol Çevanaku, 12 vite burg ose 8 me gjykim të shkurtuar, Nikolin Gjolena, i cili ka dhe rolin e organizatorit në këtë dosje sipas hetimeve të prokurorisë së posaçme, e cila kërkoi 18 vite burg ose 12 vite burg për shkak të gjykimit të shkurtuar gjithmonë nëse shpallet fajtor, Zenel Çevanaku 15 vite burg ose 10 me gjykim të shkurtuar, ndërkohë që për Edion Meshin gjithashtu 15 vite burg ose 10 me gjykim të shkurtuar, sa i takon shtetasit Julian Malaj, prokuroria e posaçme kërkoi rikualifikim të verbës penale pra nga akuzat fillestare të trafikut të narkotikëve, grupit kriminal dhe armbajtjes pa leje. Për këtë shtetas u kërkua ditën e sotme dënimi vetëm për akuzën e moskallëzimit të krimit, pasi sipas prokurorit të Spak Adnan Gjoli, nga hetimet ka rezultuar që ky shtetas nuk ka qenë pjesë e këtij grupi kriminal, por ka patur dieni për aktivitetin vetëm për shkak të lidhjeve që ai ka patur me Bledar Matoshin, të cilin e ka kushëri, por nuk ka denoncuar dhe pse është vënë në dieni lidhur me një ngarkesë droge që do të vinte nga Kolumbia. Gjithashtu, për Marildo Ronën është kërkuar dënimi me 12 vite burg ose 8 vite gjithmonë në rast se shpallet fajtor për shkak të gjykimit të shkurtuar, ku ndër kërkesat e tjera të prokurorisë së posaçme ishte që të gjithë personat e akuzuar në rast se shpallen fajtor ta vuajnë dënimin në një burg të sigurisë së lartë. Faleminderit Eni.